Zotin Nesturi, ndërkohë, në gjykimin tënd, kush e nxjerr nga politika, zotin Berisha? Ai që është gjykatësi më i madh është po. Kjo kohë ka përënduar, ka kohë. Për pasu kontribut në ti, por që zdo kontribut në kohë, fillon në bëshkët, fillon dhe një rodhë dhe sa më shumë që a ka parohës dhe mbajsh me thëmë pas pushtetit, realisht në gjerja shloje dhe të bënd të pa dëshuru shumë për ato vlera që ti pakën ka i elektorat apo ato mështes të mbajtë të parë. Zotë Berisha është e ka qartë të gjë se nuk mund tjetë a i faktor politik që ka qenë. A i vërtet ka mështetës, por që janë gjithmonë pa mjaftueshëm për të asilë të në pushtet. Dhe kjo është një realitet të cilin e din jo vetëm Berisha, po dhe edhe mështetës si rrotë të tjë. Tu bëhet fjalë për një lojë vazhdimësie në atë një që mund quhet përfaqësim politik se sa ardhje në pushtet. Ndërkohë që synimi i një partie politike, një force politike është pikërisht marrë pushtetit për të kontribuar dhe për të dënë temi për të bërë reformat e veta dhe për të kontribuar në ndërtimin e shtetit dhe për të shtuar elektoratën e vetë. Nuk kemi këtë lloj agjende brenda Partisë Demokratike. Dhe është për të ardhur keq. Aty më bëhet thjesht se kush prej tyre do të jetë ende në sipërfaqen e ujit pas 2025. Qartë. Ky është ndryshimi më madh. Zotë Nesturi, që në politik, po. Ka gjithmonë pushtetje. Pushtetje mund ta kesh edhe nga burgu, edhe duke qenë burg mund të kesh pushtetje. Po ka plot raste në fakt. Në realitet si ne njohim e njohim dhe në raste të tjera them botë, jo, nuk po ja uroj, por që po bëj analizë. Po. Që nuk ka të bëj me mbështetjen apo jo. Dhe SPAK-u është aty jo për të goditur Berishën. SPAK-u aty është për të goditur gjithë të lloj pengese të mëdha që ka ky shtet, demokracia shqiptare, e cila realisht nuk po ecën me atë ritëm që duhet, sepse në fundit, abuzimin në pushtet dhe korupcion duket edhe në perceptimin popullor janë bërë pengesa gjithashtu ndaje për përparimin e mëtejshëm. Ajo çfarë ne presim, nuk presim thjesht të dënohet Berisha apo jo. Kemi nevojë për një ndryshim rrënjësor të elementëve të tjerë dhe që do të kontribuojnë për një reshuffle, për një temi për një klasë të re politike. Kjo klasë e cila qoftë dhe me emra që mund të jenë të rinj, por që në vetë vete kanë elementë së vjetës në mënyrë se si operon, e ka mbushur atë, e ka përqyër ma dje, kontributin cili mund tjetë. Kërkohet një mentalitet i ri dhe një këndvështrim i ri në mënyrë se si duhet qasësh me pushtetin, me qeverisjen, me elektoratit dhe me fatet e vëndit. Këto janë elementet e rinë cilët kërkohen. Po, qartë. Në SPAK-u është pikërisht një tip për të goditur gjitha të ferra